Sigurisht që ka një meeting apo një tubim tjetër të organizuar në mënyrë të njëanshme si një akt për të vijuar për çarjen e Partisë Demokratike. Sa të bëni për bashkimin e Partisë Demokratike? Pse nuk i ngjitni organet? Për shembull Këshillin Kombëtar, Kuvendin Kombëtar. Patjetër. Spari, siç ju e dini, ka një platformë të shumicës dërmuese të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, e cila është bërë publike dhe është një akt konkret për të arritur bashkimin e demokratëve. Ka një pjesë brenda Partisë Demokratike që nuk e duan bashkimin e demokratëve, duan zvoglimin e Partisë Demokratike dhe duan ta lënë për jetë, për interesat të tyre, të zvogluar dhe në opozit Partinë Demokratike.